Jemi këtu në studio me Safirin Person. Safir Person dhe kemi antarën kryesisë LDK-s profesor Muhamet Hamiti. Mirëmbrëma prof, mirë se erdhën në emision. Mirë se ju gjej fitan, ju falënderoj për ftesën. Faleminderit shumë për kohën konsideratën. Profesor, si e komentoni sa dhe patëm një deklaratë tjetër të në vazhdim me deklaratat dhe pozicioneve të emisarëve ndërkombëtar për çështjen e dialogut Kosovë-Serbi, konkretisht vjen nga Skobari, i nga Kryeministri i Departamentit. Si e komentoni tha, ose me Albinin ose pa Albinin në sancionit do të bëhet? E shëni këto si ultimatum, e shëni këto si paralajmërim. A i tha dhe posh intervistës që është shumë ma sistematike, pletë edhe për tema tjera, sepse a është demës i zavend sekretari i shtetit dhe natyrisht emisar për këtë pjesë të Evropës. A i po thotë që ka unitet BE-SHBA për të quar për para këtë proces dhe se ky proces duhet të qojtë e normalizimi marrëdhënieve Kosovë-Serbi dhe ky normalizim edhe planin që po e përmendin ata përfshin zbatimin e gjitha marrëveshjeve. Njëra prej tyre është e asociacionit, apo jo? Ky është mesazhi i tij. Me fjalë të tjera, kemi një qeveri që me vjet ka thënë se Zajednica nuk kalon, e kanë bërë kumbushëm, dje kryeministri Kurti në parlament tha Zajednica nuk kalon, asociacioni kalon me kushte. Përmendi 6 kushte, në të vërtetë të gjitha këto që përmendjaj duhet të ashtronë të bashkëbiseduesve të vetë, në së pari të bindë të miqtanë, sepse kështu bëhet, po edhe të fliste me palin tjetër, me Serbin për to, mirë po të gjitha këto përfshien përmblidhe në një. Asociacionin duhet të jetë pa tjetër në përputhje me kushtetutën e Kosovës, këtë kemi thonë ne vazhdimisht, të jetë në përputhje natyrisht edhe në zbatim të vendimit të gjykatës kushtetuese që thoshte se asociacionin do të bëjë mbi këto premisa. Se po përmend këtë vendim, sepse po ky pushtet vetë vendosje, ky pushtet aktual me vite ka thënë se asociacionin ka vdekur, ma dje dhe para pak ditë shtoshin ka vdekur, dhe më thonë një vendim që është i qartë, që thotë që duhet të themelot ta interpretoni si kur e ka zhbër gjykata kushtetuese. Profesor, para së mënalë, të se cëla pikë, të zash pikat e famshme të kërë ministrit, për du me shku me këto me parë opinioni ujë. Si pot pika të zotit Kurti, i pot si pika jenë kushte për ta bërë, apo jenë kushte për mës ta bërë asacionin? Ta shohim, ajnë në një mënyrë ta se bëhet me këto kushte, me fjarë tjera, deri dje, thoshte, nuk bëhet, ma dje kore pysnin kolegët tuaj, gazetarë dhe të tjerë, u thoshte, mos mashtroni këtë pytje, sepse e kam dhënë përgjigjen. Dje tha, bëhet, po tash nuk thoshte, Zajednica bëhet, thoshte, asociacioni bëhet. Ata e putën fjallin sërbe Zajednis në leksikun e përkrasëve të vetë me vjetë, për ta, për t'i dhënë tonë përkesus ide se asociacionit që ofëron mundësi për integrim të veriut. Fundja është një marveshje, ndërkomtare është bërë pjesë e sistemit tonë, edhe kushtetus me vetë faktin se është miratuar në Kuvendin e Republikës e Kosovës në vitin 2013 dhe marveshja 2015 që është derivatit parës në një farë mënyre dhe si të mos vendimi gjykatës dhe vendimi ka bërë mandator këtë punë. Këto pika si pot, kërministri, pot për mës të bërë asacioni, apo si zbutje një pranim i asacioni nga kërministri? Unë them që ajë prej kësaj retoriket nalë, se Zajednica nuk kalon, i duhet të bëjt disa hapa për me zbrit në tokë. Edhe tash më thotë asociacioni, jo Zajednica, asociacioni kalon me kushte. Mirë po, një kushte është aty. Edhe një mendet, kuptim plot, asociacioni duhet të bëhet në përputhje me kushtetutën dhe sigurisht duke pasur parasysh vërejtjet që ka bërë gjykata kushtetuese në ato 23 pika, jo 6, por 23 pika. Profesor, e shëni këtë pjesë, këtë deklaratë si dhe ato 6 pika të famshme të kryeministrit si para pregaditje, si prana, e pranoj kryeministri Kurti asacionin? Tash një a i nërën fjartë. Pra ndaj është problem e thonë e pranon se pranon. Që ndroj që ndrimin s'ka dyshim. A i bën akrobacion edhe është njohër për këto. I fundit ishte kujdeshmi. Mas vitesh që thoshte nuk kalon, tha asociacioni kalon me këto kushte. Më lejonit ju kujtoj se dherë në vitin 2008, vëvë thoshte se Kosovas do të bëhe shteti pavarë. Kur o bëhe shteti pavarë, dhe më thonë e demantoj vëvën, pastaj ata dolen me kauzën se i duhej për vota, do të bashkohemi me Shqipërinë. E majtën këtë derë në vitin 2021, 3-4 ditë mas i fituan zgjedhjet me atë rezultatin që quishin në referendum janë, shumë të gëzushëm për ta, e kuptuan se jo kushtetuta e Republikës e Kosovës nuk po e lejua ka bashkimin. Në më thonë, me asë vite, këta që banë që janë të informuar, nuk e kishin ditur se kjo kushtetut nuk e lejante. E kanë ditur, po kanë bërë propagandë, sepse populistët dhe Kurti është shembull, ilustrativ i një
drejtuesi populist të një formacioni populist, ofron zgjidhje të thjeshta për problemet të ndërlikuara për të fituar mendjet dhe zemrat e përkasve. Profesor, punalum të pikat, ju tha ti ndron fjallë, do më nuk keni një pozicion caktum që e pranoj për kryministri asacionin, edhe a kemi me pas asacion? Je e pranoj, shumë që ka thot herën tjetër, sepse ndron fjallë, po shiet, ju kishin takime zyrtarës të nalë të bëjës dhe të shëbave, që në bas takime shme Kurtin dilni dhe thoni se Kurti u pajtua që të zbaton të gjitha marveshjet, dhe kur thuet, u pajtua të zbaton në kupton edhe asociacionin. Të nesër me kujder të tjë zbat, pra ndaj është i paparashikushëm në këtë pikë, po që bërit një tërheqje, një qëndrimi dje, një akrobacion të madhë, të cilin me gjas nuk përshohen, vetëm për krasit e ti të zjarë. Ju thatë që për indryshon fjallë në konstatimin e uj, a përshini këto si tendencë për me blekho zoti Kurti, apo përshini si mundësi për me zbut që është në zajednicës për një asacion, një reflektim edhe një pranim një asacionit, ashtu që shkam parë lajmëru, lajshakve atë natë që e marvesh, gjitha marveshjet e ratifikume, do t'implementohen. Unë uroj që kënë mbledhur mend, dhe ta din që me retorik nuk qeverisit, me retorik nuk regulohen punët asë mardhonjet me Serbin, me retorik të til që i drejtohet kryesisht audiencës e Kosovës dhe kryesisht për kazëve të vetë, nuk mbahen relacionit misore me aleatet të cilët kanë investuar dhe kote e fundit kanë intensifikuar punët dhe e përmendet Escobarin, e pash intervistin e ti të plot për një unitet BE Shëba dhe madje solidaritet të NATO-s. Dhe më thonë, kemi një angazhim tre palesh ndërkombëtar në këtë proces të normalizimit të marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Kurti, më herët është e jo vetëm që zdo të ketë zajednis, po zdo të ketë asë negociata, zdo të ketë vetë vendosit. Dhe më thonë, a i bënë këto dhe bëhet i paparashikushëm. Kosova është shtet i pavarë dhe sovran, do në të normalizojë marrëdhënjet me Serbin, për të i hapër vetës rrugës për integrimet në NATO dhe BE, për të bërë pjesë e sistemi ndërkombëtar. Mund të bësh pjesë e sistemi ndërkombëtar, kur si shtet je i përgjithshëm, i zbaton marrëveshjet që kanë shkruar vetë. Profesor, e përmenet këtë binomin bas intervjistës sot që është gjithë ndjeja Escobarit, binomin Shtetë Bashkuara të Amerikës, BE dhe NATO. Një binom i tillë, domthonë, e kemi një solidaritet të këtyne palëve për implementimin e sancionit. Nëse kemi një koordinim të tillë, është e raport që është një koordinim i tillë, se në kalumen ka pas propozime të caktume, shpesh herë kanë ditë BE-ja me emisarët e Shërbas, me rënë kundërshtime se përket propozime për Kosovën. Nëse kemi një koordinim të tillë të këtij binomi, a ka rrugdalje për çështjen e sancionit, apo nuk ka asnjë rrugdalje? Ky po bëhet tri nom tash, nëse është BE-sh, Shëba dhe NATO, sepse për NATO në flistaj si solidarë, me fjallë tjera bashkëpunuse në këtë punë. Kurti duhet të shohë, më në fund të kuptoj me kohë mesajin. Herave të tjera e ka dëshmuar vetë se nuk e ka kuptuar me kohë mesajin dhe ka bërë dëme. Ju kujtojt rasti me targat, i kërkuan Shëba dhe BE-ja, ky binomi për cilin po flisni ju, të shtynte zbatimin e atij vendimi për 10 muaj, që të linte hapësirë dialogut për normalizim të marrëdhënieve, që do ta zgjidhte edhe atë punën e vogël, ky refuzoi në emër të sundimit të ligjit. Mbasi bëri dëm, e shtyri pa afat këtë vendim për zbatim të atij vendimi për targat, dhe tash jemi në veri me vakum të sigurisë, të ligjshmërisë, pa kryetar komunash, praktikisht pa partner edhe në këtë punën e asociacionit. Profesor, së madhë një përgjigje të qartë, e shëni këto si tendencë për me blekohë dhe mos vëtë asacionit të pas pikat e kërministit, apo e shëni si një reflektimi tendencë për të mbullu pozicionin e vetë që ka pas so ko për që është në zajednicës? Aj, po përndohet me mbullu ndryshimin e qëndrimit, jam shumë i sigur, të pikat mas i përmend dhe 2-3 herë. Kemë nëllë të cila pik veç që veç, po nëllëm të kjo, të konteksti këti pozicioni. Unë shpresoj që ajtë këtë mbledhur mend, ta di se duhet të punoj me aleatet për të bërë zgjidhje për normalizim të marrëdhënieve me njohje, për të siguruar një raport final të normalizimi me Serbinë. Nëse është më pak, do tjetë pasyr edhe e punës së dobët që ka bërë kjo qeveri për të bindur aleatet tonë për drejtësinë e kauzës sonë që ka qenë edhe qëndrimi Shëbave deri vonë, ju e dini. Çfarë bëri zotin Kurtin të reflektoj për çështën e sancionit? Po, më duket i ka shkuar kohëte për gjatë dhe e ka parë se s'ka ku të shkoj më tutje. Më duket në mes të mandatit, 2 vjetë të qeverisjes pa rezultate në qeverisjen e mërëndshme, në ekonomi punët kes, në rafsh social edhe më kes, inflacioni ka që madhë në arsim probleme, në shëndetësi edhe më të mëdha, në punët e jashtë në skandale,
ai duhet të bëj diçka që t'ja nis ma në fund, mas 2 vjetës ndoshta të punoj diçka për këtë vend. A ka pas paralajmërime? Vucici paralajmëroi për dënimet që ka e presin në rast të refuzimit marrëveshës. Një të nko, kemi pas deklarata e këto dhe të shefës grupi parlamentar, që ka një farloj paralajmërimit dënimit, që mësë përkrat Kosova në integrimet në rrugën e saj të integrimeve në BE. A kemi informata, profesor, ka pas, a e kam bo me ndryshu me opinion edhe me ndim zotin Kurti pikrish paralajmërimet për dënime, pisuin sankcionet të këti të kësoj trio binomit SBA, BE dhe NATO. E pranoj edhe vetë me një gjuhë pak ma të butë, një ditë që mund të ketë rënje të këtyre marrëdhënieve. Në të vërtetë marrëdhëniet e Kosovës me SBA janë në rënje. Po them ma kesë se çkan qenë për fajin në kësoj qeveri. Ju e dini që ka një histori kjo punë. Kur ishim bashkë me vetëvendosin në qeveri para sa bjen 3 vjetësh, LDK-ja u detyrua të dilte nga ajo qeveri e cila kishte marrë një kurs konfrontimi me Shëmbat, që ishte sigurisht në kundërshtim me mirënjohjen që ka populli i Kosovës për Shëmbat, për rolin e Shëmbave në për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës, por edhe për të ardhmen e Kosovës. Domthon, këtë ai më shumë ka qenë opinioni është thirrur si më shumë ka qenë kundër administratës Trump edhe politikave tina gjimnastike po, edhe se sa më lejoni tash t'ju them se nëse kanë qenë kundër administratës që është edhe ashtu gabim kush është Kosova të ndërmarë, të marë një drejtim konfrontimi me cilën do administratë të shëbave, qoftë të republikanët, qoftë demokratët. Qoftë Trumpi pa këtë ndasi, e kemi posë dhe zotin Roman, atë ku për është pa mojtë qëndrim kundër fitores ka mojtë, po i ka rapishmon që shibien këta lider të vegjer të balkonit që marën guzim të marën qëndrimit të tila, atër ishte kohë zgjedhjesh, po asë në kohë zgjedhjesh, s'ka pse Kosova, as kusht nga Kosova të marë on në zgjedhjet në SBA. Mund të kesh afinitet të simpati për një parti politika për ideologi, po Kosova ja ka dalë mirë me Shëmbat, sepse kemi historinë gjatë të marrëdhënieve me Shëmbat në këto 30 vjetë, kemi ato 15 vjetë të rrugovës që punonte me të dyja kampet politike në Shëmbat dhe na doli mirë. Tashti nuk u pëlqen të Trumpi me emisarin e vetë, tash po delë se, po u pëlqen as Bideni me emisarin e vetë, madje kjo ushtria e përkrasve dhe si do moshtacion më të zëshëm të VV-së, lisim të plasin me një tonë për kësuse dhe për Eskobarën, si që plisnin për para. Po, shkojmë të pika parë. Pika parë, ekonomistët dhe tasacionit duhet të jetë në përputhje me kushtetutën dhe ligjet në fusinë Republikën e Kosovës. Ky është qëndrim i yni i kahershëm, i lidhjes demokratike, besoj edhe të gjitha forcave politike, dhe duhet të jetë sigurisht i qeverisë, pa asnjë dyshim. Kështu që ky është në të vërtetë kushti i vërtetë. Domthon, a ka diçka tre në këtë pikë? Karshi vendimit të gjykatës kushtetuese që ka pas para stacionit. Nuk ka, sepse është vendimi i gjykatës kushtetuese dhe është po ashtu letra që Federica Mogherini i ka pas dërguar kryeministit Mustafa në gusht të vitit 2015, ku e siguronte që marrëveshja para asociacionit, që ka do dakordimi për të, nuk nërkuptonte në asnjë mënyrë krijim të pushtetit të tretë e asë më pak të fuqive ekzekutive. Domthonë në këtë pikë këto janë në një linjë. Pika dytë, tasacioni nuk mund të jetë monoetnik, që është ndryshe prej këta që e ka dhonë gjykata kushtetuese tasacionin cilin e për krani. Duhet të ndroj emrin, nuk mund të ketë bardh, duhet të ndroj emrin, s'mund të ketë emrin tasacion, nuk mund të bardh asë një pushtet publik apo ekzekutiv, dhe duhet të i shërbej vetë të mbashpunimit të horizontal të komunave si pas kushtetutës dhe ligjit për vetë qeverisje lokale. Kjo është një pikë, po i ka dy e ma shumë aty. Dhe më dhonë, të ndroj emrin, prej zadnice vonë asociacion këta, shumit, a i thotë, vetë e mërtimi a thotë, asociacion i komunave me shumit sërbe, dhe më thonë, joj veç sërbe. Fundja dhe Kosova me atë valogjikë, Kosova ka 90%. Është një etnik, profesor. Në vetë fakti reflektimit, asociacion i komunave sërbe, me shumit. Ka dhe pakica dhe atje, jo, jo, ka dhe atje pakica. Ka dhe atje pakica, e ketë qartë. Ka dhe atje pakica, dhe më thonë, nuk është, edhe Kosova është 90% shqiptar, po është shtetë dhe shoqëri multietnike, apo jo, me të njëjtë logjikë. Kështu që këtu s'ka kurfar, kjo s'ka kurfar kuptime. Po, me ndjenë logikë kërministive këndërshton, po thotë, përshka kështë jemi përcaktume pak në atisarit, që shqësni... Këtu e akrobacione gjusore të ti, as gjemë më shumë. Po thoni si është akrobaci gjusore, kjo asë acioni mund të jetë, nuk mund të jetë monetnik, duhet të ndroj emri, nuk mund të ketë bërë asë një pushtet publik, dhe duhet të shërbej vetë të mbashpunimit të horizontal të komunave si pas kushtetutës dhe ligjit për qeverisë lokale. I themi ne bëje këto dhe këtë kërkesë shtroje në bisedat me BE-n dhe me Serbin. Në rregull. Asacioni është pjesë e marrëveshjes finale dhe zbatohet pas njohjes reciproke. Kjo shqyrtje që kanë lidhë me në fund.
kur është bërë dialogu para se ta merte drejtimin e dialogu dhe të vendit kjo qeveri, strategia negociatore e Kosovës e miratuar në Kuvendin e Republikës Kosovës ka qenë që bisedohet për elemente të marrëveshjes së përgjithshme për normalizim të marrëdhënieve me njëjë reciproke. Pra asaj strategjie për biseda për elementet marrëveshjes, kjo qeveri e degradoi dialogun në dialog për çështje teknike madje në 7-8 multipunit për targa. Domthonë kanë bërë gabim dhe në këtë mënyrë kanë rënë për fatin e keq të këtij vendi, po besoj pa dit në groskën e Serbisë. Dhe ndërlidhje me këtë të fundit vetëm pasi Serbia të ketë pranuar parimet e kartës së KB-s në raport të saj ndërshtetnor me Republikën e Kosovës. Po, dhe jo këta kërkesa, kuj për në shtron neve, letë që u ashtroj atyre. Kuj boni publika si kërkesa, sigurisht, si këto do të shtroj. Letë i shtroj si ka shtruar. Asë njerë s'ka ardhur të aparases strategjin negociatore në parlament. Po, s'ka platform në parlament. S'ka raportuar për dialogun asë njerë në parlament. I është thonë sa e sa herë duke përfshirë dhe dje. Dje, lideri ynë, Abdigjiku, ja kujtoj se ajë s'ka ardhur të raportoj në kuvend si që ka qenë praktik ma herët, edhe para, edhe pas raundeve të dialogu. Dhe më thonë, ky nuk ka bërë transparentës asë me partit politike, në programin e vetë qeverisës për politikën jashtme, do të ashenë nëse doni edhe publiku që për nashe mund të asho, flitet për një dialog, gjatë të cilit ajë do të konsultohi me partit politike, do të aportonë të subjektivitetin tërkumtar të Kosovës, do të punon të me shëbat për marrëdhënie strategjike të tjera. Po shohim nga raportet e kohëve të fundit se e kundërta është e vërteta në gjithë këtë punë. Profesor, a konsideroni se me këto asociacioni është pjesë e marrëveshjes finale dhe zbatohet pas një reciproke, zoti Kurti po tenton ta futë asociacionin në kuadër të marrëveshjes franko-gjermane dhe a është adekuate kjo kërkesa po, për një? Duket që po, por prapë po them, po ta shohësh pak më kujdesshëm, më nuancuar del kthehet ajo ideja e mahershme për biseda për elementet marrëveshjes dhe ajo dorën të thoshte që s'ka marrëveshje finale para as një pikë para se të paranoj e përgjithshmja. Dhe këtu vim me këto. A duhet ta marrni pozicion tillë se keni pasur të qëndrimi për fillimit, që mos të ketë panjohje reciproke, mos të konsiderohet si marrëveshje. Kemi pasur qëndrim sepse kjo është mënyra më mirë për të siguruar një finalitet në raportet të Kosovë-Serbisë. Normalizim panjohje nuk ka. Pika 4. Para vendosjes së asocionit, strukturat ilegale të Serbisë në veri, të Kosovës, shuhen dhe bëhet dorëzimi të gjitha armëve ilegale. Kjo është për mëranda këtu. Kjo a... Po, jo, se jenë armatos, profesor, në kemi pas që jenë armatos, është për me anë, jenë po elementet të grupeve kriminale parlamentare sërbe, të rësis, vagre... Ka reaktivizuar Serbia strukturat paralele, është e vërtit. Po, e ka bërë këtë në kohën, kur kjo kryeministër Yni pliste për vendosmërinë e ti, ma dje edhe në konfrontim me shëbat që i kërkoni shtyrje të zbatimit të targave për të vendosur sundimin e ligjin. Dhe bërë të kundërtën, kemi vakum atje, është detyre që e veris të bëjë këtë. Jo, pjesë e kushti 5 ose 6. Profesor, po këthejmë i pikrështët të drejtat e pakicave komptare dhe mekanizma në brojtës për katës duhet të ngërthejnë parimin e reciprocitetin dërmjet dy shteteve, respektive, si dhe të marrën parasysh standarde dhe modelet evropiane. Po flasëm për pjesën e Kosovës lindore, ose për shemë me vizim Vojanovcin, dhe kartën e reciprocitetit. Si është një kitë pikë, si kërkesë? Kjo është leta realizoj dhe është mirë, po unë po thëmë që kjo po përpi që tash me e ambëlsu këtë punën e miratimit eventual të asociacionit me këtë lojë gjuë, sepse kjo fletë për reciprocitet ka vite, e kishtë e bërë ka uzë, ma dje edhe dhënshme, për fatin e keshë të vendit tonë, edhe për fatin e keshë të imazhit të vendit tonë, dhe de facto se ka zbatuar asë njëherë. Pika 6. Presidenti i Serbisë tërheq letrat e dërguara të 5 shtetet antare të BE-së për mos pranim aplikim të Republikës Kosovës për antarësim në BE, që paraqet edhe shkeljet po asoj marveshe thasi dasjës të 19 prillë 2013. Që thëmë të drejtë nuk habita kërë pashtë të kërkesa të. Sepse ne jemi shteti pavarë dhe sovranë. Serbia nuk na do të mirë, kjo është fakt i ditun. Serbia po bënë që mos me vuqicin tash e sa vite gati një dekad, që ta zvarris punën e dialogut, që ta pengoj Kosovën në rrugën e vetë evropiane, dhe për patrën e kësë tonin, jo rralë, qeveria jonë, si do mos kjo aktualja, ka rënë në graskën e ti. Letra e ka në dorë kryeministit të punoj me aliatët. Do më thonë, aplikimi Kosovës për antarësin në Këshillin e Evropës, përgatitit për të duket që si janë bërë si s'duhet. Vendi ynë s'ka punuar mirë me aliatët, kur e ka parashtruar këtë kërkesë.
Kosova ka mundur ta bëjmë tek edhe më herë. Është dukur që momenti është më i përshtatshëm për shkak të përjashtimit të Rusisë, për zullimit të Rusisë nga Këshilli i Evropës, po po shihet që edhe kjo situatë më e favorshme pa Rusinë brendshme nuk është përdorur siç duhet nga kjo seri sepse s'ka ditur ta bëj këtë. Sa është e rrezikshme s'ka nën kuptu kur deklaratat e prekrisht të thynë emisarëve, po vinë çdo ditë si deklaratë bilisët këta zyrtare. Se tashmë Aleksandr Vučić e ka pranuar planin franco-german. Sa është e rrezikshme keni pozicionin e tillë i Serbisë në deklaratë e emisarëve? Sa është ku është gabimi edhe sa është e rrezikshme? Unë e kam dështirë ta marr të mirëqen deklaratën e kujdo për pranimin ose mos pranimin nga Serbia. Serbia sa pa shumë ka një 10 ditë diskutim nacional për këtë plan, në kohën kur qeveria jonë përjashtot këtë loj parashtrese të djeshme, s'ka qenë transparente as me partit politike në kuvend, as me popullin e Kosovës këtu. Argumenti kryeministit kur t'i ka qenë që i ka ftu lider të opozitar dhe i ka informu për detaj? Argument, po, lider të opozitar kanë qenë takimi edhe me drejtusit të marshëm të Kosovës dhe të përgjensit e dialogut. Mirë po, partit politike janë aty në kuvend dhe ushtrojnë pushtetin e vetë kushtetuus si opozit legjitime mbranda institucionet. Duhet të ketë kontrol reciprok të pushteteve, këtë ky pushtet nuk e do fundja, slogani i tyre le ta përkujtojmë është krejt dhe drejt. Fituan me krejt dhe drejt, me idenë që kur ta kenë gjithë pushtetin, do të bëhet mirë. Tashti, për krasit e tyre, kur u aqesim në pa mangësit dhe mbrapshtit këti pushteti, na thonë se do të ishte mirë që herën tjetër të fitoni 70%, me fjarë tjera të fitoni 70% për të bërë mbrapshtit e tjera. Profesor, e përmene pak që është në administratës Trump në kohën e qeverisës, kur thatë kanë qenë polemikat e para mes qeverisë Kurti Mustafa edhe të rejqës. Tash mo zërat i nështu për mundësine dhe të akrabacioneve të ndryshme qeveritare, pikrisht për shkak pozicionin në rast të refuzimit nga kryeministri Kurti për rasacionin. A mund përsëritet skenari i rrëzimit Kurti si në administratën Trump edhe a këshme votu për dëzimin e ti pikrisht për qështën e asacionit? Mas pari, kjo është pak hipotetike, unë nuk jam antar në kuvend, po t'isha aty do t'kisha mundur të thosha që do t'bëja kështu ose ashtu. E vërteta është se disa qeveri përshka që të dryshme që lidhen edhe me këtë proces të dialogu të stërzë gjatër me Serbin, kanë rënë ma heret nga pushteti, por jo vetëm për këto, kjo qeveri ka marë pushtetin ma të madhë politik me votë qytetare basë lufte, dhe sidomos në basë pavarësis, dhe e mori me idenë se do të bënd të zgjidhe. Thoshte se 20 e sa vjetë kishte qenë shumë kështu, regjimi vjetër kështu, e paraqiste atë kohë si kur tishte një lojnë ferë i vërtet, si kur këtu të mos kishte pasur kur pa zhvillimi. Kosova u bërë shteti pavarë, e mori lirin 99-shën, u bërë shtetë dhe unë johë, si shteti pavarë në 2008-ën, kemi bini që njohje, kemi të vend të pavarë dhe së vërën që duham të ashtit të integrum në BE dhe në NATO. Në këto dy vjetë, qka pom? Kemi pa brapa këthim në fushat të sektorë. A mund të përsërit në skenari t'ilë, profesor, që kemi pa deklarata. Deklarata sotit, intervista fundit sot e Skobarit, ka së në të kalumen, para javës, është e raport që përshkujem e një tonë krejt tjetër të emisarve, që i me albinin apo albinin asacionit dhëtë bërë. Kosova duhet të esë për para me apo pa albinin. E dim s'ka duhet, por, e, tash, a mund të esë me dhe pa albinin, a do të të që mund të përzirit në skenari njëjtë? Mund të përzirit, nëse kësë jadër, nuk është dalëzotës për këtë vend, nuk mund të ushtroj gjithë të pushtetë madhë që ka marrë me votën qytetare, a i do të dhe do duhet të di qka të bëj kur s'mund i adel të punoj. Si e këni pa rolin e presidentës në gjithë këtë mesele, prej fillimit deri më sot, edhe pas këti gjashpik, shë është heshtje totale presidentës? Heshtje totale, ajo është kushtë në Islanda, po kushtë. Kemi këto zhvillime, në vizit jashtë dikun, së ndëgjohet zërë saj, si kur për të avërtetuar atë emërtimin që i dha notera, ja, pa të ndonë këta më duke zyrës e presidentit që në këtë rast do t'i binte asaj. Unë e besoj që zyra e presidenca është një institucion i rëndësishëm i pushtetit në Kosovë, pjesë e pushtetit ekzekutiv sigurisht, dhe si presidenta ajo duhet të qëndron të mbi palët, të siguron të funksionim demokratik të institucionive, këto nuk më i bënë sepse është parë shumë herë të marë anë me pushtetin përshujmë me qeverin, ose shumë herë tjera si kësaj herë të heshtë fare. Të heshtë? Po. Apo bi, apo i krynë dhe tyrën e vetë si president e Kosovës? Nëse dhe tyrën e vetë e saj është të shkoj në vizita sa për atje ku ka shkuar në kohën e kësaj situate këti intensifikimit të përpjekjeve për të quar dialogun për para, kur nuk fletë për asgjë
të madhe dhe sidomos kur do duhet të lunte rolin e vet si një të institucion që qëndron bipartit për ta përsiguruar këtë funksionim demokratik. Ajo s'po e ushtron këtë rol sepse në një mënyrë de facto qoftë edhe me heshtjen e vet po rreshtohet me qeverinë. Po rreshtohet me qeverinë. Efektivisht. Se keni pa deklaratën e saj që e pat para disa ditë kur profesor deklaroi thashë që çdo gjë që bën Amerika është mirë. E po të thosë si reflektim, apo si distancim, apo si pjesë atë një skenari të caktuni para pregaditje për këtë 6 pikëshim e kryeministës. Si ke tha një ditë ma herët, një ditë për para 6 pikës. E shëni këto si distancim të presidentës, ndaj politikës, pozicionit aktual të Zotit Kurtë dhe qeverisë që ka pas deri të kjoj prezentim, apo një para pregaditje një ditë për para, para soj që prezentoj Zotit Kurtë në kuvend. Ta shumë se s'ka ka menduar ajo, po s'ka thonë shumë me këtë punë fund, ja kush ja... Kush e pengon atë të jetë më e shprehur çka mbaj mend ne prej saj në kuptim të qëndrimeve të saj politike të ju e kene presidente që u bën gati një vjet që s'po mund ta emëroj një kry prokuror apo jo. Do të thotë s'mund të ushtroj detyrat e veta, ka pasur raste kur ka marrë edhe vendime që de facto ndonse janë quar në kushtetuese kanë qenë në kundërshtim me kushtetutën. Shkarkimi i kryeshefes vërtet kryetarës së KCZ-s për shembull. Roli i presidentit në këtë situatë, si e si epitet? Non-existent, do të ishte në anglisht. Ajo po duket që një mend me sjelljen e vet po e vërteton këtë lloj nofke të noterës. Të noterës. Po. A do të thotë kjo që një deklaratë e tillë, që e tani përpara komentuar shumë se distancim, mandej kitë 6 pikshin, e po deklaratën e saj se çdo gjë që propozon Amerika është në të mirë në Kosovë, se po si para përgatitje apo del çka si para përgatitje për 6 pikshin e Zotit Kurti apo se distancim. Un uroj që edhe ajo të ketë reflektuar dhe uroj që të nis ta ushtroj për një mend funksionin e presidentes së Kosovës, sepse i ka detyrat e veta në fushat e caktuara, ju e dini edhe të politikës jashtme patjetër në këtë rast, po edhe të sigurisë dhe të tjera ta ushtroj për një mend dhe të bëhet e gjallë. Profesor, u përmenën shumë që është ja e penalizimeve. Tërthora zi e përmeni edhe kryeministri. Kini informuar ata so mujnë me qenë, për çfarë sojnë të rrezikshme dhe so mujnë me qenë këto penalizime, ose këto pozicione, këto denime ndaj sankcione ndaj Kosovës në rast të refuzimit të asacionit? Po, një farë mënyrë me këtë qeveri që nuk po ja del të punoj si duhet për Kosovën, një farë lloj penalizimi e kemi tashmë. Penalizimi më tem do të ishte që kjo puna e dialogut të pezulloj për çfarë do arsye nëse kjo ndodh, po unë dua të hyj në këto situata hipotetike. Unë besoj si drejtues i qeverisë Kurti në kontakte me ta, sepse e di si funksionon diplomacia. Ne dëgjojmë këto deklarime publike, në deklarimet sy më sy gjithmonë janë shumë më të qarta, më të drejtë për drejta, më të mpreta, ndonjëherë edhe më të ashpra. Më të ashpra. Po. A besoni profesor që në rast të refuzimit do të ketë shpëtim ke qeveri, dhe të bëhet qeveria e katërt si rrezull për shërtin e dialogut. Në rast të refuzimit ose mos bëre së implementimit të marrëveshjeve ndërkombëtare të rastit të asacioni. Po kjo qeveri do të bëhet përgjigjëse për çka ka ndodhur dhe çka s'ka ndodhur deri tash. Nëse domethën mas 2 vjet të qeverisë e je, po themi, mas 2 vjet të qenit në detyrë dhe ndër të tjera edhe për shkak të jo kompetencës së saj, ne kemi një marrëveshje që ajo tash e sheh si jo të mirë për ta pranuar, faji është edhe i saj. Është faji edhe i saj. Po. A besoni se do të shkojmë zgjedhje të jashtëzakonshme në rast të refuzimit? Por nëse ndodh një situatë që duket e parrugdalje, gjithmonë zgjedhjet mund të jenë zgjidhje, po si thon anglezët, we will cross that bridge if and when we get there. Profesor, po dalim po kthehemi te kjo pjesa e fundit që patëm para disa ditë, patëm një raport skandaloz faktikisht që dul për media ku ambasadori i Kosovës në Shtetet Bashkuara të Amerikës deklaron për një bllokadë totale ndaj ambasadës. E shihni këto si mungesë të stafit ku deklarohet ai, apo ishin në fillim të sankcioneve? Çka do thotë vetë kinë qenë ambasadori i Kosovës në Londër? Çka do thotë kjo si keni parë raportin? Raporti për raportin ambasadorit. Për gjendjen e mjerushme të marrëdhënieve Kosovë-Shoba aktualisht. Unë kështu e shoh. E di që duket duket të ngëllon si ashpër, us përpiqem të jemi nuancuar. Pse? Sepse kemi një raport që s'do duhet dilte në publik, është e vërtet, po doli. Ambasadori flet për pamësinë e tij për kontakte me ata. Ata nuk kanë problem me sa shihet për raportit me ambasadorin, se po të kishin do të ja kishin përcjellë këtë informacion qeverisë, kanë problem
me gjas me Kosovën dhe me mënyrë si ky vend yni masa kjo qeveri bën politikën, sepse politika mbrëmshme dhe jashtme janë shumë të ndërlidhura se ç'duken për njerëzit që janë që janë specialistë të kësaj pune. Domthon aty flitet për mungesën gjithnjë më të madhe të gatishmërisë së qeverisë amerikane për të folur për atë një plan marrëveshje bashkëpunimi strategjik e cila është pranuar në fillim, pastaj kishte gjithnjë më pak gatishmëri për të pas zhvillime siç thot ambasadori të zhvillimeve në Kosovë. Po thoni gjithë ky raport, gjithë ky pozicion, gjithë ky situatë i krijuar atje është për shkak të pozicionit që ka pasë qeveria, se përket raportit të ambasadës. Unë s'kam si shoh ndryshe në bazë të atij raporti, ose mund të gjykoj për të tij, tash mund të ketë gjëra që s'pasqyrohen në raport, dhe unë kam qenë ambasador, kam shkruar qindra raporta për 4 vjet. Jam po skandal, edhe mirë si skandal. Ai është komunikim duket për raportin shumë i hapur i ambasadorit me qeverinë e vet, dhe sidomos me ministrinë e jashtme, e cila po shihet kjo ministri dhe kjo ministre që fliste për reformë të këtij sistemi për vendosje të rendit, e ka lënë ambasadën e Kosovës në vendin më të rëndësishëm për ne historikisht, dhe sidomos për këto 30 vjet të fundit, pa staf diplomatik dhe pa asfar stafi lokal. Është i pamundshëm funksionimi një misioni diplomatik në një vend të tillë dhe kudo. Çka do të thotë kemi lënë ambasadën e Kosovës të Bashkuar të Amerikës pa staf, pa kryqëzues? Ishte ambasador. Ishte vetëm ambasador deri vonë të na sollën edhe një diplomat. Domethënë është kjo qeveri që ka lënë në gjendje të tillë të mjerueshme ambasadën e Kosovës në SBA. Profesor, ju vetë keni qenë ambasador, sa skandaloze vetë dalja e këtij raportit nga ministria? Kjo s'duhet dilte, unë kush e ka nxjerr nuk e di fundja, po është sot në fshimësi e madhe që komunikimit e tilla bën koduara dhe normalisht do duhet të dilte, sepse ka qenë komunikim konfidencial. Pashti që ka dalë, kjo është temë tjetër, është pasqyr e jo kompetencës e kësaj qeverie. Dhe sidomos në këtë rast në politikën e jashtme, në funksionim të diplomacisë dhe madje edhe për marrëdhëniet Kosovë-SBA. A duhet të mbaj dikush përgjegjësi për ta që po ndodh konkretisht me Shtetin Bashkuar të Amerikës, me ambasadën atje dhe pikërisht edhe me daljen publike të këtij raporti? Duhet kjo. Edhe kush? Performanca e kësaj ministrie të jashtme është shumë e dobët, siç po shihet. Është një ministri jashtme dhe një ministre që në këto 2 vjet njihet më shumë për skandale, për shkelje të ligjit, është gjobitur për shkelje të ligjit, është detyruar ta anuloj konkursin që ka shpallur pa ligjshëm, ka shkarkuar me iniciativën e saj dhe natyrisht qeverisë dhe miratimin e prezidentes, 12 ambasador, pastaj misionet mbetën me muaj gati 7-8 muaj pa kryetar, pa drejtues misionesh të nivelit ambasadorial. Kjo është e papranueshme për një vend si Kosova, për çdo vend, po sidomos për ne në situatën kur duam përparim në rrugën e Kosovës për integrim në BE-n, në NATO, për të bërë pjesë e sistemit ndërkombëtar. Pastaj kemi edhe mega skandalin rajonal me ambasadorin Berishaj. Të çështja Berishaj, pat shumë polemika, vazhduan ato polemika, ato si të rrisit si vëmendje, po vazhdon mbrojtja ndaj tij. A ka ndonjë koment për këtë rast? Po duket që këta po e mbrojnë për arsye që i dinë ta mas miri, po dëmi që i bëhet Kosovës kur lakohet emri ambasadorit Kosovës në disa shtete të rajonit, në Sloveni dhe në Kroaci që janë edhe antare të BE-s, vende mike për dhe shumë të rëndësishme edhe për ne, në mund ke bëhet fjallë për një ambasador cili i dhanë shtetësin dhe emrimin ambasador mrena pak ditësh, që kujtot për shpejt. Këto punë nuk bëhen kështu. Mbrojtja që po i bëjnë presidentja, qeveria, kryeministri, ministresha, i gjithë pushteti, fletë më shumë për, jo vetëm pafuqin, po një farmyre tërthorazi vërteton pandemat e atyre që thonë që kjo është skandal që potencialisht përfshinë edhe këta vetë. Profesor, prom, Lumiri Teleu, të thasë që kanë marrë vendim definitivisht të bojkotoni televizionin publik. Mos po kopioni pak Lëvizja Vendosi, se Lëvizja Vendosi ka disa bojkot ndaj medjave. Sa është e drejtë një bojkot total i gazetarëve edhe i të tjerëve për shkak të emrimit një drejtori? Në gjërë nuk kopiojmë, ne herë na thonë s'po bëni opozit, të bojkoti. Të parazysh vetë vendosi, ne asë e bëjmë opozitë se që bëjnë ata dhe asë nuk
vendosi për diçka, tu pas parasysh çka kanë bërë se s'kan bërë ata. Është kemi një drejtor të televizionit, një praktikisht veprimtar të njoftën të kësaj partie, të një pushteti që thoshte se kauzat kryesore të qeverisit do të jenë punësimi dhe drejtësia, domethënë po der që është punësimi i familjarëve të zyrtarëve të partisë tyne, të veprimtarëve të vetvendosjes, të drejtësia shkeljet e ligjit, madje edhe shkeljet e kushtetutës. Edhe të kushtetutës. Definitivisht keni vendosur ta bojkotoni. Ky është qëndrimi i Lidhjes Demokratike që paraqiti Lumir Abdigjiku në Brëm dhe ky është qëndrimi po. Sa shkon kjo me frimin e LDK-s? LDK-a e dim që ka sinë gjithë herë hapën, në atë kohë dhe pikë presidentit Rugova dhe me e mira e Kosovës, dhe këtë se thëmë se jam në një medium këtu, po. E thëmë edhe në medium e tjera, mund të thëmë edhe tjetër kur, është që kemi pluralizm të medias. Situata në Kosovë është kjo që është, Kosova është një demokraci, edhe pse jo e përkryes, sepse fundja demokracit përkryes ka, është një demokraci që është dëmtuar në kohën e kësaj qeverisi e Krejt dhe Drejt, pa dyshim, ndër të tjera edhe për faktin se nuk lejon don ta kap shtetin, don t'i kap të gjitha institucionet, njëra prej tyre është televizioni. Le ta marrim për vete, kemi media, ka pluralizëm medias dhe kjo është e mira shoqërisë sonë. Profesor, ishte shumë kuriozitet për vetë se më falëndrysh të kenë asistuar ti këmbë në përfundim të javës, pikërisht pas një vendimi edhe kësaj deklaratës së fundit të Skobarit të 6 pikësh. Faleminderit shumë. Ju falënderoj edhe një herë për ftesën. Faleminderit shumë profesor. Patriot tak ishte krejt se për emisionin për sonë, shumë kuriozitet për vetë se më urun natë mirë, zënë mirë, ëndrat mirë, weekend mirë, më lën takë pram tonën. Deri tonën bosh i sepse rrogat kanë dalë i treti, por uni parë se edhe pse shkurti koza i shkurt dohet, po gat me sfimet tona koza gadel. Natë mirë shihemi nesër në tonën.